Dorezat e babi tim, minatorit, unë më të vërtet, jem bërë tre herë kampion bodhe. Dorezat e mi e në të lara me djers, ndërsa dorezat e babi tim, ose po të një minatori, që sot nuk i respektohet, ata ka një problem për momentin të cilë kërkojnë drejtat e tyre. Dorezat e minatorit janë të thurura me rrezik, me sakrificë, me gjak. Ata futen çdo ditë me njerë dhe nuk dinë nëse dalin darkë. Pra dorezat e babi tim, minatorit, unë ata doreza kam përdorë për hetë parë. Mora një i bërë si doreza boksi dhe ata kam përdorë parat, nuk krason ata me dorezat e një boksieri. 180.000 lekë i kishe vënë vetes detyrë si fillim që duhet sillja. Kur u nisa si fëmijë, 180.000 lekë për babain tënë. I kishte... Kur kam ikur në fillim Gjermanie, ishte një periudhë e vështirë që gjithë kërkonin tiknin nga Shqipëria pas komunizmit, domethënë kam ikur 96-ën dhe u gëzua ashtu si unë, u gëzua dhe babi që mu më dha një mundësi për të ikur në Gjermani, por s'kishte mundësinë të më paguaj biletën e avionit. Që unë t'i gjenja me mënyrat e mia, siç mund t'i gjente njëri në atë kohë, babi nuk më lejonte. Si mund t'i gjente një njëri në atë kohë, 180.000 lekë? Atë kohë ishte kohët më të vështira. Shqiptarët, kur dollën nga të rinë shqiptarë, kur dollën nga koha e sistemit komunist, ishin si ata uqërit të mirë në shpirt, por të pa kufi nga vrapimi për njetë. Disi, me sigurisht do t'i gjenja edhe unë, sepse do e pa tjetër që unë të largohem nga Shqipëria për të arritur ëndrrat e mia në sport.